turist, të çështja e shportës të qytetarit dhe të rroga minimale dhe njëherë theksoj. Është emergjente që ne të bëjmë një liberalizim të pagave me rritjet që kanë ndodhur dhe unë mendoj se çdo pagë minimale e cila do të jetë në 1000 euro bazë, atëherë ne po rrezikohen shumë dhe të jetë si apel dhe si thirrje sepse ne po se bon nuk do të ngjelim asnjë në Kosovë, këtë të japim me një siguri të plotë e para. Pjesa e dytë të sigurimit. Edhe në qoftë se kanë sigurime shoqërore edhe në për institucione edhe në për kompani private të punëtorë, kemë një problem tjetër që në paraqitet të realizimi asaj kontrate, sepse kompanitë të sigurimeve në Kosovë nuk kanë zhvillu polisat e sigurimeve të shëndetit ose të shëndetit ose rrezikut në punë, po janë marrë vetëm me TPL plus dhe ke mangësi në këtë lami, ke mangësi të madhe. Andaj edhe në qovë se ti ke siguracion për ta realizuar në një kompani sigurime atë siguracion të punës e ke më vështërsi sepse ata nuk janë zhvilluar edhe vetë kompani të sigurime në këtë lami. Në më të ke mëngjecje zinxhirore të proceseve që po flasim, sepse këtu nuk po funksionon zinxhiri ligjor në të gjitha sektorët për të cilët i ceku më lart. Dhe çështja e të interesuar në sektorin në ndërtimtarisë të terrinjeve, ne kemë bërë së bashku me USAID-in, me Gizin Gjerman, kemë hapë dhe workshop-e të punës për t'i kualifikuar të ri në sektorin e ndërtimtarisë, po jo vetëm të ndërtimtarisë, po aty ndërtimtaria ka një gamë më të gjerë kur përfshihen domethënë pjesa e ndërtimit, pjesa e inxhinierisë, pjesa e elektros, ujit, rrymës, tjera, kanalizim dhe të gjitha. Të gjithë të rritë kanë pas interesim vetëm të vinë për këto workshop-e, të marrin një certifikat që janë të aftë për ta bërë atë punë, për arsye që ajo certifikat ti shërbej në vendet e tjera në tregun e lirë të punës në Kroaci, Sloveni dhe Itali. Jam në rrjedha sepse jam antar i shoqatës së ndërtimtarëve, po i bëjmë mbi 16 vite që i përfaqësojmë shoqatat e ndërtimtarëve dhe jem në rrjedha të përditshme të rasteve që po ndodhin ikjet masive e të rive në sektorin e punës, sidomos është e lehtë në tregun e lirë në Evropë, në përgjithësi të gjesh punë në sektorin e ndërtimtarisë, se Evropa vetëm se tani ka shpreh haptas interes për t'i marrë të gjithë ata që janë të aftë në tregun e punës, në sidomos në sektorin e ndërtimtarisë dhe sektoreve tjetra. E tha dhe zotria me herët, sepse tani më nuk po ikin vetëm ata të papunë, tani po ikin edhe kuadrat. Kosova ka kuadra, po ikin mjek, po ikin polis, po ikin njerëz tjerë, po shkojnë në Evropë, po shkojnë në Kanadë për një jetë më të mirë, për një jetë më të sigurt, dhe ne po heshtim, ne po flenë, dhe po Kosova ka mjaft punë, si në sektorin e tërtimtarisë, bujqësisë, agrokulturës, minjerave, e gjitha tjera, po në qëtë se ne nuk ndërmarin me urgjens, sepse mos ta shofun vetëm politikën si biznes, për të përfituar në Kosovë, cila fatkeqësisht ka ndodhë dhe po ndodhë, po ta shofëm edhe punën, profesionin, si biznes për të jetuar një jetë të dinitetshme, atëherë ne po rrezikojmë edhe herë po e ceki, paga minimale në qose në Kosovë nuk do bëhet mrena 3 mujve të arshme 1000 euro paga bazë, atëherë ne rrezikojmë nga muaj janar do t'jemë prapë në kontakt të drejt për drejt me juve dhe do shifni sepse Kosova do hi në shkallën e rrezikshmërisë së lartë ku do mungon në çdo sektor, do ketë mungesë të punëtorëve për tregun e punës. Zotri Morina, për me statistikave që keni jo që nga fillimi vitit, pra sa punëtorë kanë vdekur në vendin e tyre të punës? Në vitin 2023 ne kemë vetëm 6 raste të cilat kanë vdekur në vendin e punës në sektorin e ndërtimtarisë, po pra. Edhe fatkesisht është i lartë, sepse po flasim për jetë njerëz, por duke krahasuar me vitin paraprak, është edhe
vetëm tre mujori i dytë i fillimit të vitit, edhe ka qenë kohë kur ne po thuaj se kanë qenë edhe 50% të mbyllur kantierët e ndërtimit, por është mjaft i lartë të për shkak të sigurisë në punë, është mjaft i lartë. Sa kanë mbështetje edhe familjet e këtyre punëtorëve, qofë nga institucionet e vendit apo nga ndonjë organizata apo sindikat? Institucionet e vendit, organizatat dhe sindikatat dhe kompanitë e sigurinë bëjnë zero, asgjë. Po e vetmja ndihmë që ju delet ndihmë në sektorin e ndërtimtarisë familjeve dhe fëmijëve të ndjerëve ose bashkëshortëve dhe të tjerëve janë drejt për drejt kompanitë e sigurimit të cilët bien dakord, që thash edhe më herët, t'ia lidhin një pagë minimale për fëmijët e tyre dhe bashkëshortën, ose eventualisht ta kompenzojnë me një shumë të konsiderueshme për arsye që të mund familja të mbijetoj gjë në një moment të caktuar. Ndërsa sektor sa i përket shtetit dhe kompanive sigurimeve, shoqatave, unë mendoj që kanë bo pak, po bojnë pak dhe nuk janë të bo asgjë. Janë zero. I konsiderojnë me notën zero.